Dashur miq, selam aleikum. Takohemi sot në datën 28 janar i vitit 2024. Unë, si zakonisht, lidhem nga Kuala Lumpuri i Malajzis dhe me mua në linjë kam mikun tim të shumë hershëm, zotin apo doktor Frymzim Dautin. Sot ne do të flasim për atë që kemi folur edhe në radhët e kaluara, për atë që ndodhi në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në ditën e premte, ku gjykata ndërkombëtare e drejtësisë e akuzoi Izraelin për nxitje apo bërje të krimeve të luftës, por kjo gjykat, edhe pse me shumit votash, pranoi që Izraeli është duke bërë krime lufte, në të vërtet, deri në këto momente, nuk është ndërmarrë asnjë aksion kundër Izraelit. Tani që ne flasim, konflikti ndërmjet Izraelit dhe Palestinës ka arritur në datën 114 dhe numri i të vrarëve i ka kaluar 26.422 individ. Izraeli vazhdon me gjenocidin kundër njerëzimit në Gaza, edhe pse organizmat të ndryshme të OKB-s, apo edhe të organizatës botërore të shëndetësisë, i bëjnë thirrje Izraelit për të implementuar armëpushim, regjimi i Izraelit të vazhdon që të vrasi dhe masakroj i pandalur myslimanët dhe të krishterët e Palestinës. Sot ka ndodhur një lajm tjetër shumë i rëndë, ku koalicioni perëndimor, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, kanë ndaluar dhënien e fondeve ndaj UNRWA-s. UNRWA qëndron për ndryshe për United Nations Refugee Agency, apo Agjencia e Refugjatëve të Kombeve të Bashkuara. Kjo agjenci është agjencia që mban me bukë palestinezët të cilët nuk lejohen që të kenë shtetin e tyre, që të punojnë dhe të jetojnë sikur të gjithë njerëzit e tjerë. Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës jo vetëm që kanë injoruar gjetjet e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë që Izraeli është duke bërë gjenocid, por po vazhdojnë dhe po mbështesin Izraelin me të gjitha mundësitë e tyre. Në një kohë që gjithë njerëzimi qëndron i tronditur duke dëshmuar gjenocidin që po ndodh në Gaza, angloamerikanët vazhdojnë që bombardojnë të gjithë botën islame. Amerikanët në këto momente që ne flasim janë në luftë dhe kanë bombarduar Irakun, Sirin, Jemenin dhe të gjitha ato vende arabe që kërkojnë të ndalojnë Izraelin nga gjenocidi që ai po kryen në Gaza. Që të diskutojmë vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, unë do ftoj Frymzimin që t'japi komentet e ti
mbi atë që ndodhi në Hag në ditën e premte. Frymëzim linjat e ju. Faleminderit Olsi. I përshëndesim djekësit e rregullt. Tani ne për këtë çështjen e padisë së Afrikës së Jugut kundër Izraelit për gjenocidin që e bëjnë në Gaza, padi kjo shka ju shtrua gjykatës së drejtësisë ndërkombëtare. Këtë biset e bëm edhe në video e kaluar, por për shkak të pamundësisë së kohës nuk hyrëm shumë thellë, vetëm si përfaqësisht e përmendëm. Kësaj radhe do të ndalemi pak më gjatë, për shkak se kemi një paravendim, mos e thuim vendim të plot, për shkak se për të erë vendimi plot i gjykatës, ndoshta do duhet një kohë prej një viti. Tani pak duhet historiku se jo të gjithë janë të informuar çka është gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Kjo gjykatë është themeluar më njëherë pas luftës së parë botërore, për shkak se formohet lidhja e kombeve me qëllim që mos të ketë lufta për shkak luftës së madhe të parë botërore. Dhe kuptohet edhe ajo ishte nën tutelën e Anglisë për shkak se Britania atëherë ishte superfuqi dhe ajo u keq përdorë, u shfrytëzua nga ana e Anglisë. Pra bëhet fjalë në vitin 1920 themelohet lidhja e kombeve. Si një shembull konkret do ta marri vilajeti i Mosullit dhe Kirkukit, që sot janë në Irak, i takonin Turqijës. Mirë po, në marrëveshjen e Lozanës, ata parapan që gjykata ndërkombëtare do të vendosë se kujt do të i takojnë ato dy vilajete. Për shkak se gjatë luftës së parë botërore, ushtria Osmane ishte edhe në vilajetin e Mosullit, edhe të Kirkukit. Mirë po, gjykata e ndërkombëtare kuptohet me ndikim të Anglisë, ato ja dha Irakut, Iraku i cili në atë kohë ishte mandat i Britanisë së Madhe, ashtu që ju shkëputën. Pra kemi një histori jo të mirë përsa i përket drejtësisë, kur bëhet fjalë për gjykatën ndërkombëtare. Tani kjo gjykata sot që ekziston themelohet një njerë mbas luftës së dytë botërore, si vazhdimësi asaj gjykatës së mëhershme, dhe ku pretendonim se do të ketë një drejtësi më të mirë, për shkak se bota në atë kohë bëhet bipolare, pra edhe bashkimi sovjetik ka peshë të madhe në politikën ndërkombëtare. Mirë po, sidomos pas viteve 90, përsëri me dobësimin e bashkimit sovjetik apo shpartallimin e atij shteti, kemi një sistem unipolar dhe më këtë rast nuk është Britania, është SBA-ja e cila din që të manipuloj edhe gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Kuptohet që kjo gjykatë, vendimet e asaj, kanë peshë të madhe, serioze, për shkak se ajo është organ i kombeve të bashkuar, sikur është që është Këshilli i Sigurimit, Asambleja e përgjithshme OKB-s, edhe kjo është një ndër ato organet të rëndësishme, dhe nëse zbatohen vendimet e asaj, pra duhet të mlidhet Këshilli i Sigurimit, dhe në këtë rast, Izraelit duhet të bëjnë embargo ekonomike të gjithë shtetet e OKB-s dhe më e rëndësishmja embargo për armatim. Pra nuk do të ketë drejt asë një shtetë që të shes armatim Izraelit, por edhe dëbim nga OKB-ja për shkak se akuzohet me të drejt për gjenocid dhe vetë gjykata ka sjellur vendimin se ka shenja se mund të ndosë një gjenocid. Mirë po, qka është ajo, qka është për të dëshpruar, është se nuk janë decit se është duke ndodhur gjenocidi, po bëhet fjalë për plausible për gjenocid, pra është mundësia të ndodhë gjenocid, dhe ata i gërkojnë me shkrim Izraeli që të marrë disa masa që mos të ndodhë gjenocidi, pra japin kohë më shumë Izraeli që të vazhdoj me gjenocidin. Pse ndodhi kjo kështu? Kjo ndodhi kështu për shkak se u bëna një analizë të gjykatësve, të cilat janë aktualisht në atë gjykatë dhe ishin dikun 17 gjykatës të përfshirë nga shumë shtete të botës. Mirë po, kryetarja e gjykatës ishte një amerikane, gjyqtare, dhe mund të supozojmë se është qifute. Nuk është se hyra shumë në biografinë e saj, po vetë
fakti se ajo është në kryet e asaj gjykate, besoj që çifutët nuk i lënë hapësir që të kujt përveç njeriu të vetë të besuar. Për shembull, Gjermania, edhe kur filloi padia, ata u shprehën që beria e Gjermanisë se ne e refuzojmë se mund të ndodhë një gjenocid në Gaza, që do të thotë se edhe gjykatësi i Gjermanisë ka mbajtur anën e qeverisë së tij dhe shumë shtete, për shembull Franca ja pash mbiemrin Ibrahim, Abraham e kishë mbiemrin, që supozoj se është një çifut edhe gjykatësi i Francës. Pra, qëllimi atyreve ishte që kuptohet nuk mund të sillnin ato një vendim që do të thoni se nuk ndodh asgjë në Palestinë, për shkak se e gjithë bota është dëshmitare asaj, asambleja e përgjithshme ka votuar disa herë që të ndërpritet gjenocidi, dhe ato duheshin të sjellin një vendim të butë, ashtu që fituan kohë, dhe gjithë ata shpresat të shumëve që vendimi gjykatës do të ndërpres Izraeli, ranë nga ujë, Izraeli vazhdon që të bombardoj edhe sot Gazën, dhe para sjelljes e vendimit, kryeministri Izraeli u shpreh se ata nuk do të ndërpresin luftën në Gaza. Shka është më cinike, ju e përmendët, Agjencisë e Refugjatëve u a ka ndërprer fondet, i ka ndërprer Gjermania. Unë hyra bëna një hulumtim, Gjermania për vitin 2023 kishte dhënë 200 milion euro, pra bëhet fjalë për një shumë të madhe të parave, dhe po ashtu ja kishin ndërprer Shëbaja dhe Mbretëria e Bashkuar apo Anglia. Dhe ata pse ja kanë ndërprer? Ja kanë ndërprer për shkak se kryeministri Izraelit apo Izraeli ka thënë se disa nga agjencia për refugjat janë të implikuar në sulmin e Hamasit që ndodhi më 7 tetor 2023. Pra çka bëjnë perëndimorët? Perëndimorët e marrin dëshmi e një krimineli apo një shteti gjenocidal që me vendim të gjykatës ndërkombëtare dëshmon se bëhet gjenocid, dhe atë dëshmi të tyre, pa i provuar faktet, e marrin si të vërtetë dhe sjellin vendim. Pra ku ndodh në botë që dëshmia e vrasësit, dëshmia e kriminalit të merret si fakt i kryer? Mirë, po kjo tregon moralin e qeveritarëve perëndimor, dhe ata janë sincerisht të dëshpruar nga Kombet e Bashkuara, për shkak se në padin që Afrika e Jugut e bëri kundër Izraelit, ata si dëshmi i kishin marrë shumë raportime të Kombeve të Bashkuar, për shkak se Kombet e Bashkuar kanë shumë të punësuar në Gaza, dhe në bas raporteve të tyre, ata i kishin dëshmuar provat kundër Izraelit se është duke kryer gjenocid. Dhe si hakmarje për vendimin e gjykatës, ata ja kanë ndërprer fondet Kombeve të Bashkuara. Kjo është të të ndërpres për një sekond për atë që po thua, shikoj se çfarë ndodh. Izraeli, një shtet të cilin gjykata ndërkombëtare e drejtësisë e ka gjetur si një vend që po bën gjenocid, nuk ka fytyrë, por bën firje që të hiqet nga puna drejtuesi i UNRWA-s, që është një Lazarini, dhe të ndryshohet e gjithë agjencia. Pra, është një shtet i cili është duke bërë gjenocid, i cili është duke sharruar, masakruar me qindra e mira njerëz në sy të gjithë botës, i cili jo vetëm që sfidon rendin botëror, por bën thirrje edhe për shkatrimin e një agjencie të Kombeve të Bashkuara. Në shive se qa ka deklaruar sot kryetari i opozitës në Izrael, Yair Lapid, ai ka përgëzuar Shtetet e Bashkuara, Britaninë, Italinë, Kanadan, Finlandën dhe Australinë për ndërprerjen e parave ndaj UNRWA-s. Ndërprerja e parave ndaj UNRWA-s do të thotë që
e vetëm një agjenci që është në Gaza dhe që i mban me bukë palestinezët, që agjenci të ngeli palek dhe palestinezët të vdesin nga uria. Ndërsa Izraeli sfidon këtë, në anën tjetër, ai vazhdon me arrogancë, Netanyahu i është përgjigjur vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, duke mbajtur në dorë Mein Kampfin dhe duke kërcënuar gjykatën ndërkombëtare me figurën e Hitlerit. Pra, kjo gjykatë hipokrite e cila ka arrestuar sa e sa udhëheqës shtetësh, e cila ka lëshuar një urdhër kërkimi ndërkombëtar për Vladimir Putinin, duke e akuzuar atë për masakrën e Buqës, në gjykatë, vetëm pse tha që Izraeli është duke bërë gjenocid, jo vetëm që nuk begeniset nga Izraeli, por Izraeli edhe talët në dhe. Dhe ky editorial nga Jerusalem Post i datës 26 janar tregon se si qifutërit talën me gjykatën ndërkombëtare. Titulli i këtij shkrimi nga gjykatën nga Jerusalem Post thotë: Gjykata ndërkombëtare na shau për 35 minuta dhe më pas Izraeli fitoi. Sepse çfarë bëri kjo gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, ndërsa ajo evidentoi, sigur edhe ti e përmendë se nuk ka se çfarë të bëj opinionit botror, që Izraeli me të vërtetë është duke bërë gjenocid, në fund fare, thotë ky editorial i Jerusalem Postit, nuk i kërkoi Izraelit që të ndaloj luftën në Gaza. Pra, gjykata ndërkombëtare e ka frikë Izraelit. Edhe pse nuk e ka, apo në një farë mënyre, e ka ruajtur imazhin e saj legal, ku në vendimin që ajo lexoi, ajo pranoi që në Gaza Izraeli po bën gjenocid, në fund fare, kjo gjykatë nuk i tha, nuk e urdhëroi Izraelin që të ndaloj krimet e tyre, por i tha vetëm na dërgoneve një raport pas një muaji që ta shohim se çfarë ju jeni duke bërë. Kjo është talli me ligjin ndërkombëtar. Po jo vetëm talli, po kjo i tregon tani më botës në mënyrë të hapur që Izraeli është mbi ligjin ndërkombëtar, që bota perëndimore sot nuk drejtohet nga Amerika, nuk drejtohet nga Britania e Madhe, por drejtohet nga Izraeli. Izraeli mund të sfidoj ligjin ndërkombëtar, mund të vrasë njerëz, mund të therrë njerëz, dhe edhe pse kjo pranohet edhe nga vetë gjykata që është krah i ligjit ndërkombëtar dhe i OKB-s, sërish, asnjë gjë nuk bëhet kundër Izraelit. Minimumi që kjo gjykatë duhet kishte bërë, do ishte e para të kërkonte më njëherë ndalimin e luftës, e dyta hapjen urgjente të Gazës ndaj ndihmave humanitare nga gjithë bota, dhe e treta të lëshonte mandate për kërkimin e arrestimin të udhëheqësve izraelit që nga Benjamin Netanyahu deri te ministri i mbrojtjes Galanti. Por sigur shihet, bota sot sundohet nga zionistët, apo më sakt ky bloku perëndimor i shërben zionizmit, ku edhe gjykatat thehen në gjykata qesharake. Përveç kësaj, çfarë po ndodh është që ndërsa gjykata ndërkombëtare e krimeve e drejtësisë e ka gjetur Izraelin fajtor për kryerjen e gjenocidit, angloamerikanët edhe gjatë kësaj jave kanë vazhduar me bombardimet e tyre kundër Irakut, kundër Sirisë dhe në veçanti kundër Jemenit.
Arsyeja pse po sulmohet Jemeni është se Jemeni i ka vendosur embargo anijeve tregtare që tregtojnë me Izraelin. Qeveria e Sanës ka thënë që ne nuk do të lejojmë asnjë anije që pën tregti me Izraelin që të kalojë nëpër ujrat tona. Anglo-amerikanët, të cilët injorojnë ligjin ndërkombëtar, të cilët armatosin deri në dhëmb Izraelin, të cilët e mbështesin Izraelin në çfarëdo lloj mënyre, të cilët i kanë hequr fondet edhe UNRWA-s, agjencisë e cila ka për të detyrë për të mbajtur refugjatët e luftës që vetë judeo-anglezët bën që nga 1917 edhe më mbrapa. Këta vazhdojnë dhe mbështesin Izraelin deri në fund në masakrën dhe gjenocidin që Izraeli bën kundër muslimanëve. Frymëzim, përveç kësaj, kemi edhe një lajm tjetër shumë interesant në këto 24 orë. Nëse më lejon edhe, edhe disa fjali të shtoj. Tani, kur u bë padia dhe filloi seansa gjithësore, të gjithë televizionet ndërkombëtare, sidomos ato që kanë mirën me lajmet ndërkombëtare, të perëndimit, nuk e dhanë ditën e parë kur bëhej padia kundër Izraelit. Nga një avokate zonja prej Irlande, e cila i numroi me fakte gjenocidet e Izraelit, krimet e luftës të Izraelit. Ishte një blokatë e përditshme, qoftë në BBC, në Sky News, apo në televizionet e Amerikës. Apo në Gjermani, Deutsche Welle, apo cilët janë. Përderisa ditën e dytë, kur duhet të mbrohe Izraeli, të gjithë televizionet, mass mediat e perëndimit, e jepnin mbrojtjen Izraelit, të cilët e shfrytëzuan këtë seancë gjithësore për të bërë një propagandë pro-jahudive për fatin e tyre të keq për holokaustin që si pas tyre ka ndodhur. Pra kujdes këtu kur thëmë si pas tyre ka ndodhur, nuk thëmë se ka ndodhur. Mirë po, kjo është ajo që ka ka ndodhur. Edhe tash, para se dalim të tema tjetër, atërës do të kisha dash pak të flasi se disa herë ne nuk mund të shprehemi si që mendojmë, për shkak të cenzurës në Facebook apo në YouTube. Ju, simbas asaj që ma informuat, video e fundit ne që do, di doktora shkencë që i dham komentet tonë për luftën në Jemen dhe pasojat e mundshme, na Facebooku juve ua kishte blokuar me vërejtjen që përmbajtja e fjalimeve tona është shqetësuese. Tani, kjo është një hipokrizi apo cinizëm i madh se si mundet dy doktora shkencë për temën për të cilën bisedojmë të jetë shqetësuese, kur ne të gjithë i kemi të argumentuar me fakte dhe gjithë mediat ndërkombëtare mund gjejmë burime. Mirë po, jetojmë në një kohë të cenzurës dhe autocenzurës, për shkak se ne nuk mund të shprehemi gjithçka çka mendoj. Unë do ta lidhi me atë se fjalën e njoftur se aty ku digjen librat, nesërmin digjen edhe njerëzit. Pra, fjalimet tona, videot tona janë libra të gjatë. Pra, ne këta qka i thuajmë mund edhe t'i shkruajmë në tekst dhe të jenë libra dhe njerëzit të mësojnë pak për histori, diplomasi dhe politik. Pra, ata i gjegin librat të angolës. Po frymëzim ke të drejtë për ta ilustruar atë që sa po the, po hap faqen e Facebook-ut tim, ku sigur mund të shihet video jonë e fundit, ku ne u morëm me Afrikën e Jugut, që pa diti Izraelin për genocid në Hagë, është fshirë nga administrata e YouTube, e Facebook-ut, me justifikimin që postimi juaj shkon kundër standardeve komunitare në fjallën e urrejtjes. Pra, unë edhe ti, Frymëzim, kemi përhapur urrejtje
pasi kemi treguar me fakte se si perandoria anglo-zioniste po sulmon Jemenin për t'i bërë, për t'i dalë në krah Izraelit, do më thonë për mos lejuar Jemenin që të përmbushi direktivat e OKB-s dhe ligjit ndërkombëtar për ndalimin e gjenocidit, dhe kemi hapur urrëtie edhe nga që kemi thënë që Afrika e Jugut patit Izraelin për gjenocid në Hajnë. Po ky është realiteti i botës ku jetojmë frymëzim. Jetojmë në një diktaturë globale zioniste, ku fjala e lirë nuk është më e lirë, sikur na premtuan anglo-amerikanët në vitet 90. Në vitet 90, ne në Shqipëri, kur u quam kundër komunizmit, u quam me ëndrën dhe me dëshirën që do të ndërtonim një botë të lirë. Një botë e cila në ato kohë u përshkrua pak a shumë edhe nga Skorpionsët në këngën e tyre The Wind of Change, ku Skorpionsët, që muzika e tyre në atë kohë u përdor si propagandë për të treguar triumfin e perëndimit mbi komunizmin, tregonte që tani më ka ardhur era e ndryshimeve, era e lirisë, ku njerëzit nuk do të luftojnë më sikur luftonin gjatë luftës sotme. Por për fat të keq, çfarë ndodhi është se me rënien e Bashkimit Sovjetik, amerikanët dhe zionistët nisën një luftë të re globale, që ishte lufta kundër Islamit. Kjo luftë globale dhe ky rendiri botror u njoftua nga president Bush plaku në 11 shtator të vitit 1991. Pra, dua t'ja kujtoj dëgjuesve rendi i ri global, botror, nga zionisti George Bush, u shpallë në 11 nëntor 1991. Në një fjalim që mbarti përpara Kongresit Amerikan, George Bush plaku, i cili ishte thritur edhe ambasadorin e Kuwaitit në Kongresin Amerikan, njoftoi fillimin e një rendi të ri global dhe festoi fitoren kundër Irakut. Kjo ishte lufta e parë kundër Irakut, dhe më pas, çfarë do të kemi? Saktësisht 10 vite më pas, në 11 shtator 2001, amerikanët do të godasin dy kullat binjake dhe për këtë goditje do të akuzojnë Islamin dhe do të nisin luftën e tyre globale kundër Islamit Sunit. Vendet arabe, që nga Somalia, Sudani, Libia, Siria, Jemeni, Libani, do të shkatrohen. Do të shkatrohet Iraku, do të shkatrohet Afganistani, do të ndahet Sudani, do të ndahet Somalia, ku dhe të gjitha këto do bëhen për t'i bërë qefin Izraelit madh. Vendet patriotike arabe, sikur Iraku i Saddam Husseinit, apo sikur Libia e Muammer Gaddafit, jo vetëm që do të shkatrohen, por do të shohen në epokën e gurit dhe nuk do të lejohen që të ekzistojnë më. Dhe gjitha këto do bëhen në direktivat e Benjamin Netanyahut, që në atë kohë ka qenë ministër jashtëm, qofse nuk e gaboj, apo edhe ambasadori i Izraelit në SBA, ku Netanyahu jepte urdhër pushtetarëve amerikan se çfarë të bënin. Në një video që un kam botuar edhe në kanalin tim në Rumble, mund të shikohen direktivat e Netanyahut. Fillimisht i bënte thirrje amerikanëve që të shkatronin Bashkimin Sovjetik, pasi Bashkimi Sovjetik akuzohej si financuesi i OÇP-s palestineze. Më pas, Netanyahu bënte thirrje për luftë kundër Irakut, kundër Libis, kundër Iranit dhe kështu me radhë. Dhe ky është rendi ku kemi arritur sot.
shtet kombet arabe janë shkatëruar dhe të vetmit që akoma po rezistojnë janë palestinezët të mbështetur nga aktorët jo shtetëror në Siri, në Irak, në Liban dhe në një farë mënyre edhe në Jemen të mbështetur këta të gjithë nga Irani. Po ky është hapi i fundit i rezistencës dhe frymëzim sa për ilustrim për para se të kalojmë në një tem tjetër, dua që të ndaj me ty dhe me shikuesit që në 24 orët e fundit Libani është në gjendje të jashtëzakonshme pasi Hizbullahi ka marrë informacione nga një vend mik arab të cilëve u kanë thënë që ushtria e Izraelit po përgatitet për të pushtuar Libanin. Deri tani, Izraeli akoma nuk e ka pushtuar Libanin, por ushtria izraelite është rreshtuar në mas në kufirin me Libanin dhe ndoshta në këto 72 orët që do të vinë, ne do të shohim nëse Izraeli do të hapi një front të dytë luftë apo jo. Pra, në një kohë që gjykata ndërkombëtare e drejtësisë nuk arrin dot që ta ndaloj Izraelin nga krimet që po kryen në Gaza, Izraeli po bëhet gati që të sulmoj dhe pushtoj një vend tjetër arab, dhe ky është Libani. Miq, vetëm në kohën e Adolf Hitlerit dhe Gjermanisë naziste ndodhin këto gjëra që bën Izraeli. Vetëm Hitleri shkonte pushtonte Austrinë, pushtonte Çekoslovakinë, edhe vendet evropiane nuk bënin dot asgjë, nga që e kishin frikë Hitlerin, derisa më në fund me pushtimin e Polonisë edhe nisi lufta e madhe apo e dytë botërore. Dhe me sa shihet, edhe në këto momente, gjithë bota e ka frikë Izraelin dhe Izraeli sillet më keq se sa Gjermania naziste. Po, do të shtoj edhe disa fjali për djegjen e librave tanë digital, përshka këse une jam doktorant i Universitetit të Berlinit. Përvese në Stambol, unë kam djekë studimet edhe në Universitetin e Berlinit. Pra të gjithë ata që ka ndjekin luftën e dytë botërore, e kam parasysh fotografi kur para Universitetit të Berlinit digjeshin librat. Dhe ajo në shpesh përdoret si shenjë e diktaturës arbitrarizmit. Pra, sot jetojmë në të njëjtën kohë. Do shta edhe më keq se atërës, sidomos për ne intelektualet. Unë nuk shiqoj ndonjë dalim në mes nacional-socializmit në vitet e 30-ta në Gjermani dhe në vitin 2023-2024, sot që ka jetojmë, nga perandoria cioniste, e cila është duke e futur botën në një luft shkatruese, nukleare. Dhe përderisa jemi këtu dhe ju e përmendat Netanyahu, fjalimet e tia, planet e tia, pa është një figur tani më shumë se 20 vjeçare, që është aktual në politik, dhe une kure analizoj, mendoj se shtetet, më thomi vetëm perëndimi, se dhe bashkimi sovjetik pajtohet për formimin e Izraelit në vitin 1948, pra voton pro Izraelit në këshillin e sigurimit, pra është formuar një doktor Frankenstein. Pra, për ato që ka nuk e din, doktor Frankenstein është një libër apo roman, e cila shumë veta mund të kem pa në filma, ka filma të ndryshme, i cili përpiqet të ringjall njeriu dhe i merr kufomat pjesë-pjesë i ngjit dhe arrin që të krijoj një qenie njerëzore. Por ajo nuk është qenie njerëzore, por ishte monster dhe ai nuk mund ta kontrollonte më atë monster. Pra, shtetet me formimin e Izraelit formuan një doktor Frankenstein, një monster. Dhe sot nuk mund të kontrollojnë Izraelin. Ata, si pasoj, kështet
e formoi kryeministrin Netanyahu dhe sot kjo monstra Netanyahu ka dalë prej kontrole dhe i frigohet edhe Shebaja. I frigohet për shkak se një psikopat i çmendur i cili ka bomba nukleare dhe se cila e dita fjali e ti është që mos na detironi ta përdorim bombën atomike. Ishte Shebaja e cila u përpoq ta preventonë Izraelin të formoj bomba atomike në fillim të viteve 60. Por çka ndodhi? Inspektorët që i dërguan Shebaja në centralin bërthamor të tyre që mos të formojnë bomba atomike, në Amerikë ndodhi vrasja e John Kennedy. Dhe 50 vite më vonë, dosja e tij nuk hapet. Nuk hapet se ai është vrarë për shkak se u përpoq ta preventonte Izraelin të formoj bombë atomike. Vëllau i tij u kandidua, të njëjtën gjë e ndodhën. E vran vëllaun e tij dhe janë gjeshën një palestinezi, sikur e ka vrarë. Pra, kjo monster që ka është krijuar, sot nuk mund ta kontrolloj perëndimi, për shkak i është nështruar atyre. Dhe tani temën e dytë kur do të flasim për Shebaan, do të tregoj se si kjo monstra Izrael e ka marrë edhe Amerikën dhe është duke e shkelur dhe e shkatruar në temën tjetër. Për të para se të dalim të tema tjetër frymëzim, për cilën nuk do harxojmë më shumë se 20 minuta, dua të përmend vetëm një fakt. Një miku im i cili ka patur hyrje dalje në oborin e mbretit Zog, më ka thënë në tërë të tjera që kur Zogu ishte në Mërgat në Egjypt, i ka thënë në atë kohë mbret Farukut që Egjipti i ka thënë duhet hy ushtarakisht edhe mos të lëj krijimin e Izraelit dhe ta mbysi sa është këlysh, sepse po u rrit ai do bëhet ujk dhe do t'i hajë gjithë arabët. Egjiptianët nuk ja vun veshin në atë kohë Ahmed Zogut edhe ja pan sherrin Izraelit. Po frymëzim, tani flasim pak për zgjedhjet në Sheba. Ne do kemi brenda pak, do të thënë, po kemi ato që quhen primaret në Sheba, ku me sa po shihet presidenti Trump po zgjidhet në mënyrë absolute si kandidati numër një i partisë republikane. Sondazhe të ndryshme në tregojnë që Trumpi ka gjasa që të rizgjidhet si presidenti 47, në qofë se nuk jam gabim, i 47, apo mos është numër tjetër? Po, besa e dhëmë, 27. I 27 i Amerikës, por pyetja e madhe që ne kemi është se me këtë do tjetë më mirë bota në udhëheqjen e zionistit katolik dhe budala, Joe Biden, pushteti i të cilit është në dorën e çifutëve Ukrainas, njerëz sikur Antony Blinken edhe si e ka emrin ajo e famshmja e Ukrainës që bëri Victoria Nuland që vjen në Tiranë dhe puthet me Lul Bashën. Pra pyetja është a do jetë më mirë për botën e Islamit në udhëheqjen Amerikën në udhëheqjen e Joe Bidenit apo në udhëheqjen e kultit të Shabat Lubovicit. Me kultin e Shabat Lubovicit, në nënkuptoj atë kultin i cili pak e shumë patronizon këtë zionizmin ndërkombëtar dhe Netanyahun, duke të në videon e kaluar ne edhe treguam pasazhe se si një nga këta rabinët e këti sekti që fut i ka thënë Netanyahu që ai do tjetë kryeministri i fundit i Izraelit dhe mbasti do vi Meshia. Dhe duhet të dim diçka që dhëndri i Donald Trumpit, pra personi që i ka marrë vajzën, Jared Kushneri, është një nga antarët më fanatik të sektit të Shabat Lubovicit. Ky sekt i cili është themeluar në Ukrainë, dhe i cili, si pas këshillit të sigurisë kombëtare të Rusisë, është klasifikuar si një nga sektet satanike, e përsëris,
për ata që na dëgjojnë. Sekti i Shabat Lubovicit është klasifikuar nga Këshilli i Sigurisë Kombëtare të Rusisë si një nga sektet e satanizmit. Arsyeja që u dha në atë kohë pse u klasifikua ky sekt i tillë është se ata kanë bindje supremaciste, ata besojnë se ne njerëzit e tjerë jemi kafsh, ndërsa dhe ne duhet t'i shërbejmë zionistëve. Pra, ky sekt, në qovë se Trump i merë pushtetin, do të marri pushtet absolut në SBA. Dhe duhet t'i kujtojmë e diska tjetër shikues vetan, që me njerë, sa po Trumpi vjen në pushtet në SBA, në vitin 2017, nga gjërat e para që i bëri, është një ndaloj qytetar të 7 vëndeve myslimane, vëndet që unë përmënda më herët, që Amerika i ka shkatruar, që të hynë në Amerikë. 2. Njohu me njerë Jeruzalemin si kryeqytetin e Izraelit, edhe pse Jeruzalemi lindor, si pas ligjit ndërkombëtar, është territor i pushtuar, që i përket Palestinës. 3. Kërcënoi dhe detyroi të gjitha regjimet arabe që të nënshkruajnë marrëveshjen e normalizimit me Izraelin, apo të ashtëquajturat dhe Abrahamic Accords, ku pjesë e këtij normalizimi do të bëhej edhe Kosova e Abdallah Hotit, ku Kosova do të kthehej vendi i parë musliman në botë që do të njihte Jeruzalemin si kryeqytetin e judejve dhe do të çonte edhe Palestinën në Izrael. Dhe gjëja më shqetësuese tjetër që Trumpi do bënte, ai më njëherë do të shkatronte marrëveshjen nukleare me Iranin, do ta vendoste Iranin në një embargo totale dhe në anën tjetër në vitin 2020, nëse nuk jam gabim, në janar do të vriste në Irak edhe general Qasem Soleimanin, arkitektin e boshtit të rezistencës, i cili në këto momente është duke luftuar kundër Izraelit. Pra pyetja është kjo, frymëzim, a do jemi më mirë nën Trumpin dhe a do ta lënë Trumpin zgjidhet atë? Apo jemi më mirë nën këta zionistët federalistë të administratës Biden? Po, si tani të vazhdojmë ato numrime që ka i bëti. Tani Trumpi e bëri vëndrin e tij që futin Kushner për gjegjes për lingjën e mesme. Trumpi e mroj ambasadorin e SBA-s në Izrael, një që fut fanatik, dhe pashtu e mroj përfaqësuesin për çështjen e zgjidhjes e kontestit Palestin-Izrael, pashtu një që fut. Pra i e mroj tret që fut si ndërmjetësues, ndërmjet negociatave Izrael-Palestin. Pra nëse analizojmë Trumpin në këtë aspekt, kuptohet që nuk do të ketë dhe një ndryshim pozitiv për muslimanët. Dhe nëse i ndjekni fjalimet e ti, a i shpesht thot, I love Israel, I love Israel. Pra arsye se votues të mëdhej republikan janë sekti evangelist dhe a i është i varur nga vota e tyre dhe nuk ka gjasa që Trumpi si njëri shumë pragmatik dhe që i din lojat apo regullat e lojës ta rizikoj humbe pik për shkak të muslimanve apo palestinezve për shkak se nuk ka në një beneficion për votave të muslimanve. Pra kjo është ajo aspekti që ka mendoj une. Aspekti qetra do të bëhet kryetar, atë do të kuptojmë më një janar të vitit 2025. Pse nuk them do të kuptojmë në nëntor 2024. Për arsye se nëse fiton Trumpi, nuk do në thotë se do të bëhet prezident. Edhe afër para 4 viteve fitoj Trumpi, po ja që u zgjatë dhe një rezultateve dhe si përfundim, më një janar 2020 u emrua, apo 21, u emrua John Biden.
Pra mund të përsëritet vjedhja industriale e votave. Tani mediat u përpoqen edhe nëpërmjet sistemit të drejtësisë që ta largojnë Trumpin nga gara për prezident, duke i hapur shumë padi të ndryshme, besoj dikun 80 padi të ndryshme i ka, dhe duke i izoluar mediumet, fshirjen e Facebookut, fshirjen nga Twitteri, u përpoqen që ta izolojnë, mirë po ai mbijetoj. Mbijetoj për shkak se populli e votoi atë president dhe është i vetëdijshëm që ju vot mandati dhe Trumpi u përpoq të ta shpjegone në përmjet mediumeve që i hapi vet dhe një ndër mediumet sociale që ka e ka i Truth dhe shumë djekës e ndjekin Trumpin fjalimet e ti dhe ai u përpoq gjatë gjithë kësaj periudhe që një pjesë e madhe e infiltruar në partinë republikane që njifen si Rhino, pra ishë që në vetëm interesat e globalizme, që shumë veta t'i largojnë nga partia, po kuptohet suksesi nuk është 100%, ende Rhino janë në partinë republikane. Tani gara për primare, natyrisht që duheshte Trump mos ketë konkurent, por globalistët i dhanë mbështetje njëherë guvernatorit të Floridës, DeSantis, i cili u po pak i famshëm gjatë kohës së Covidit, mirë po a i dështoj dhe u largua, jo që vetëm u largua, po e mbështetje dhe Trump. Gjasa e fundit e globalistëve është që Nikki Haley, e cila është një sikte, është të quen a e sekti tyre prej Indije, sikt, edhe burin e ka po ashtu. Të një e përmendi burin, përshkak se mua e më kujtohet olë si kur të është... Në Nirmala e ka emrin ajo, dhe burin duhet e ka qifut, e ka zionist. Vetë është indiana. Ka gjasa. Nuk jam e sigurt, Nikki Haley. Tani e përmendi këtë se nuk është shqiptar, se mua më kujtohet shumë i sigurt jam, se kam bërë një shkrim për këtë. Kur bëhet fjalë për votimin e Jerusalemit si kryeqytet i Izraelit në OKB, edhe Shqipëria duhet të votojë. Dhe kjo Nikki Haley atërës ishte ambasadore OKB-s e shëbave në OKB, në Këshillin e Sigurimit, dhe jo i bëri një vizit komisionit të ambasadës apo ambasadorit në OKB të Shqipëris, dhe lajmet në Shqipëri nuk e di pse e dhënë sikur ajo burin e ka shqiptar dhe e donë shumë Shqipëri, por qëllimi asaj ishte që ta marrë votën e Shqipërisë dhe për pak do ta mirëte, se vetëm shtetë votuan për Jerusalemit mbetet dhe një ndër shtetet potenciale ishte edhe Shqipëria. Dhe ja që mas mediat në Shqipëri çfarë rend të madhe bëjnë, ja pra kur hulumtova, e vetë fakti që edhe takisht e shqiptare nuk ngrishon asgjë, por ja që mas mediumet në Shqipëri bëjnë nga njështra shumë të mëdha. E të një kushtë të mbronë, po. A mu të ndërpres vetë një sekundë, me qënë se përmonde media, për ata miqë që na shohin, në datën 21 janar 2024 në Tiranë, pati një super protest kundër Izraelit. Por dalim sërish të censura. Në këtë protest, frymëzim, pati edhe priftrin, si, kur është ky prifti këtu. Morëm pjesë në protest, duke sulmuar Izraelin dhe duke kërkuar liri për Palestinën. Por edhe pse ti me qindra që pushën rrugët e Tiranës, asgjë nuk është njoftuar në për mediat e Tiranës. Ta përmënda këtë rast frymëzim, thjesht si ilustrim i censurës që ekziston në Shqipëri. Organizatorët e kësaj proteste lajmëruan të gjitha mediat, u bllokuan rrugët e Tiranës, ku protestuesi thritin Izrael kriminel, dhe si përfundim, të gjitha mediat kishin marrë urdhër nga policia e antiterrorit dhe nga regjimi Ramës që nuk do të tregonin asnjë se si shqiptarët protestojnë kundër gjenocidit izraelit.
Ma bëj halal se të ndërprej pa frymëzim, kemi edhe 5 minuta që ta mbyllim bisedën. Po, do ta përfundojmë brenda këtyre minutave. Tani për ato ndjekësit që nuk e din si zgjidhet kandidati, pra kandidati Partisë Republikane, apo në këtë rast janë dy kandidat, duhet të zgjidhen nga çdo shtet i SBA-ve, që gjithse që janë 50 shtete. Gara fillon në shtetin Iowa, ku fitoi Trump, vazhdojnë në New Hampshire, ku fitoi po ashtu Trump. Tani, si zakonisht, në bas traditës, nëse kandidati fiton në dy shtetet e para, ai, do me thonë, gjithë mbështetja është në gjithë shtetet e bashkuara të Amerikës. Mirë po, Nikki Haley nuk u largua, ajo do të vazhdoj betejën e saj. Tani, kush e financon Nikki Haley? Një ishte sa e pashune, ishte një qifut me emnin Hoffman, i cili e ka mediumin social LinkedIn, për këto profesional e përdore. Të gjithë sponsorët e sa janë ata që ka sponsorojnë pa ditë kundër Trump. Pra, bëhet fjalë për një kandidate e demokratëve, me qëllim që ta pamundësojnë Trump të zgjidhet kandidat. Mirë po kuptohet që do t'ju dështon. Ata e kam planifikuar mirë situatën politike, për shkak se Nikki Haley ka qenë guvernatore e Karolinës Jugore, South Carolina. Dhe zgjidhje tjera në mars do të mbahen, apo ndoshtë edhe në shkur, do të mbahen në South Carolina, dhe ajo shpreson që të fitoj atje, por edhe atje do të hum, për shkak se mbështetësit janë me Trump. Ata kishin shpres të të fitojnë në shtetin e dytë, New Hampshire. Pse kishin shpres? Për shkak se guvernatori republikani New Hampshire e mbështetin Nikki Haley. Pra guvernatori doli një rajno, si e qujmë një shitur i globalistëve. Dhe jo vetëm atë. Në bas ligjit për votime në primare, demokratët dhe të pambarurit kanë drejt deri ditën e fundit të ndrojnë partijin. Dhe shumë, do me thëmë, me sponsorim të partijës demokratike, shumica e votuesve demokrat e ndruan partijin dhe u regjistruan republikan. Dhe në bas një anketimi të vërë, mbi 70% të atyre që kanë votuar për Nikki Haley janë demokrat. Mirë po përsëri, ata nuk arritën që ta zgjedhin, për shkak se ishte një numër rekord i republikanëve që kishin votuar Donald Trump. Pra, plani i tyre dështon dështim mbas dështim, dhe mbas gjitha gjasave, Trump do të jetë kandidat i Partisë Republikane. Ata përpiqen që ta pamundsojnë, për shkak se në disa shtete, Colorado, ndoshta edhe Kalifornia bëhet gati, e kanë nxjerrur Trump nga gara për primaries. Mirë po Trump këtë vendim të administratës dhe cila është vërtetuar në gjykatën kushtetuese të shtetit të Coloradosë, e ka ankimuar në gjykatën kushtetuese federale. Dhe beson që do të fitoj atje dhe janë gjasat të fitoj për shkak se shumica e republikanëve janë shumica e gjykatësve, 9 prej tyre janë republikanë dhe 3 prej tyre u zgjodhën gjatë mandatit të Trump. Pra kjo betejë do të vazhdoj, do të jetë interesante dhe do të shikojmë çka do të ndodhë në nëntorës. Shumë analistë, sidomos demokratë, parashohin ardhjën e një lufte civile në Amerikë nëse Trumpi rizidhet. Trumpi në anën tjetër ka deklaruar që unë kur të vinë pushtet për një ditë do bëhem diktator. Kotë mira po vinë për Amerikën. Zakonisht, në historinë e njerëzimit, njerëzimi është çliruar nga diktatura e fuqive imperiale pal luftrave civile që kanë ndodhur brenda perandorive. Kjo është ajo që i ndodhi romakëve, kur ata filluan që të vrasin njëri tjetrin dhe popujt nëpër provinca shtiroheshin. Kjo është i ndodhi Ballkanëve, kur osmanët filluan që të vrasin njëri tjetrin, sidomos në kohën e Mahmutit të dytë, dhe fal luftës që ndodhi në perandorinë osmane, përfituan të krishterët të Ballkanit. Është kohë interesante
duhet lutemi që Amerika të zhytet në luftë civile, që evangelistët të fillojnë të vrasin njëri tjetrin, në mënyrë që pjesa tjetër e botës të jetojë në paqe dhe që fëmijët e Gazës të mos vriten më me bomba dhe avion dhe tanke që Amerika në jetë shtetit Izraelit. Një Amerikë në luftë civile është një gjë e madhe për botën, nga që do të thotë që Izraeli nuk do ketë më mbështetje dhe zionizmi ndërkombëtar do të marrë fund. Krymzin, do shtosh edhe gjë tjetër? Do shtoj edhe një fjali, Olsi, për Shaba. Për shkak se dëgjojmë ne edhe prej Shaba intelektual që bëjnë kritik dhe shtetit të tyre dhe ndikimit të lobit Izraelit në Shaba. Mirë po, në basë asaj që unë në gjeki, nuk është mjaftueshme. Dhe nëse vëreni orë si shumica atyre që kritikojnë Izraelin, apo ndikimin e Izraelit në politikën e Shabas, janë qifut. Pra qifutët janë si Pepsi, Coca-Cola. A me thonë, ato gjdo herë japin një mundësi, ja, kemi edhe zë kritik. Por nuk është e kritik serioze. Unë nuk kam, nuk, për shembul, ja, ju disa herë thoni, Edi Rama është me prejardje vlehe, e thonjat, mirë po këta nuk mund të shqyqenjë në Sheba. Unë nuk kam dëgjuar në një politikan, apo mendimtar, apo intelektual, biznismen me pesh, të thote, pse në qeverin e Shebave, ministrit më të rëndësishme i takon qifutëve? Pse ministri drejtësisë është qifut? Pse ministri financave është qifut? Pse ministri punëve të mbrenshme është qifut? Pse ministri punëve të jashtme është qifut? Pse shefi inteligjencës së Shebas është qifut? Pse kryetari i shumicës së senatit, Chuck Schumer, është shumic? Pse komisionet të dhomës e përfaqësuesve dhe të senatit, kryetarët e atyre komisioneve, janë qifut? Pse zëvendës drejtori të CIA-s është qifut? Unë nuk i ndigjoj këta fjalime të politikanët, mendimtarët e Shëboas. Dhe përderi sa Amerika të zgjidhet nga prangat e qifutris, ato do shkojnë duke u zhitur dhe si duket janë duke hyrë në një luft qytetare, dhe lufta qytetare në Sheba do tjetë një lajmë i keqë për Amerikanët, por do tjetë një lajmë lehtësues dhe i mirë për gjithë botën, që të hyjë në një rend të ri botra. Shtoj diçka për atë që the, pse ne, për shembull në Shqipëri, e kemi lirin që themi Edi Rama është vlla, Niko Peleshi është vlla, Ogerta Manastirliu është vllahe dhe kështu me radhë, dhe në Amerikë nuk ekziston kjo. Nuk ekziston nga që diktatura në Amerikë e qifutëve është e egër. Ata kanë vrarë president, ti përmendë vetë rastin e si kishte emrin ai që bëri atë Kennedy. E Kennedy ose kemi edhe rastin e Nixonit. E hoqën nga pushteti Nixonin ata vetëm se presidenti Nixon donte që të largonte qifutët nga zyra e statistikave të punës në Amerikë. Dhe do me thënë qifutët e inqizuan, kur Nixoni i quen të këta qifutët janë gjithë spionër e duhet i heqave, dhe ja hëngën kohën. Kanë hequr shave presidentët. Po flisja një ditë me një mikun tim, këtu, që merë pjesë në për konferenca ndërkombëtare në Amerikanë e tjere tjere. Edhe ndër të tjera, më tha mua, në që fëse ti tha vjen tha të një konferenca me mua, tha, që do të thua shta Amerikanë dhe tha për Izraelin? Do t'i themi tha që është shtetë terroristit është. Ua më tha, po ata nuk e pranojnë, po e dim që nuk e pranojnë, i thashtë se, që a thua shkëtë gjë në sy një ushtaraku Amerikanë, një diplomati Amerikanë, sigur ja kam thënë një ambasadori amerikan që më pyeti mua para ca kohë se çfarë mendoja për Kinën dhe Xinjiangun. I thash Kina dhe Xinjiangi është sikur Amerika me Palestinën.
ju më shtes në Izraelin që të bëj genocid, Kina bën genocid dhe ujgurve. Që a thua këto gjëra, zyrtarët Amerikan, ata direkt e distancohen nga ty dhe marin masën e që kanë frikë, sepse në pasin vëndin e punës, shkojnë burgë. Dhe me thënë, në Amerikë ti mund të asharsh Zotin, mund të asharsh Jezu Krishtin, mund të asharsh gjithë njerëzimin, mund të lavdrosh Hitlerin, vetëm një gjë nuk mund bësh që të shash që vëtëtë, sepse ti merë fundë. Është diktatura e zionizmit. Me gjitha të, kjo është historia njerëzimit, një gjithë mirë që ka bërë Allahu, që, si kur thotë Allahu në Kur'an, çdo krijesë do ta provoj vdekjen. Nuk ka asnjë krijesë pavdekshme, edhe një ditë, edhe perandoria amerikane dhe zioniste do të vdesin. Kjo është arsye pse muslimanët sot në lindjen e mesme nga Teherani në Sana deri në Beirut ton Merk Bert Amerika apo vdekja Amerikës apo në arabisht ton al-maut ya Amerika, vdekja Amerikës apo edhe ne në Evropën lindore dhe në Shqipërinë e Enver Hoxhës thonim post imperializmi amerikan dhe zionizmi izraelit. Është pun kohë derisa Allahu t'i shkatërroj këto mostra dhe njerëzimi të marrë frymë lirë. Do shtosh diçka tjetër frymëzim? Jo, e përfundojmës. Mirë miq, ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët mua dhe mikun tim frymëzim Daudit në këtë video që u bë sërish të gjatë 1 orë e 1 minutë ku biseduam mbi arrogancën e Izraelit, mbi pamundësinë e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë që ta çoi Benjamin Netanyahu në burg, sikur u çua më herët Slobodan Milošević dhe president të tjerë të Afrikës. Biseduam gjithashtu edhe për zgjedhjet në Amerikë dhe për gjenocidin që po vazhdon në Gaza. Salamu alaikum wa rahmatullah.